Ndërkohë që opozita ka braktisur seancën e sotme parlamentare, kreu i Komisionit të Ligjeve, Ulsi Manja, ka folur jashtë foltore së kuvendit, ku është shprehur se nuk mund të miratojnë ligjin e magistratëve pasi nuk i kanë 84 vota. Sipas Manjës, reforma në drejtësi nuk është kuptuar si duhet nga opozita. Këtu po spekulohet një loj politike. Ka një kolapsim politik të opozitës, u shpre Manja. Mes të tjera është Manja u shpre se nuk ka kolapsim të sistemi të drejtësis. Sepse kam përshtypjen se reforma në drejtësi, procesi i reformës në drejtësi, nuk është kuptuar dhe këtu po spekulohet tërsisht në një loj të pastër politike. Nuk jemi në rastin e kolapsimit të reformës në drejtësi, ka një kolapsim politik të opozitës, e cila për hirtë vërtetës, që nga dita e parë, të nesërmën e votës që ka dhënë për ndryshimet kushtetuse, është bërë pishman për të gjithë dinamikën dhe ecurinë e reformës në drejtësi. 99% e shqiptarve, jo para 2 vjetësh, por ka 27 vite që i thonin kësaj klase politike, sistemi i drejtësisë është sistemi korruptuar. Në sistemin e drejtësisë, në gjykatat dhe prokurorit tona, nuk po marrim të drejtën e ligjit, por po marrim drejtën e maliqit. Nuk ka kolapsim sistemit juridik, të sistemit drejtësisë. Kushtetuta i ka përcaktuar hapat. Jemi në fazat e fundit të vetimit të kandidatëve të listës prioritare. Shumë shpejt do të kemi dy këshillat e reja, këshillin e lartë gjyqësor dhe këshillin e lartë prokurorisë, po ashtu do të kemi edhe vetimin e antarëve të këshillit të emërim e drejtësi, të cilët zhbllokojnë gjykatën kushtetuese, dialog me kushte për të rikthyer në korrikun e 2016-s, për të zhbërë reformën drejtësi dhe vettingun.